Territori shqiptar për datën 16 tetor do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme me mot të kthjellët dhe vranësira të lehta kalimtare në zonat verilindore dhe juglindore. Nuk priten reshje shiu dhe kushtet atmosferike do të jenë të qeta gjatë gjithë ditës. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 23 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 7 deri në 8 orë diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 3, deri në 5 metra për sekondë ndërsa në bregdet do të arrijë deri në 6 metër për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 16 tetor 2025 pritet të jetë mesatar rreth 3. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Tiranë më 16 tetor do të jetë në orën 6:46 ndërsa perëndimi në orën 18:06 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 11 deri në 23 gradë Celsius. Kukës, 9 deri në 18 gradë Celsius. Peshkopi, 8 deri në 17 gradë Celsius. Tiranë, 10 deri në 22 gradë Celsius. Durrës, 11 deri në 21 gradë Celsius. Kavajë, 10 deri në 21 gradë Celsius. Elbasan, 9 deri në 21 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 22 gradë Celsius. Korçë, 7 deri në 16 gradë Celsius. Vlorë, 11 deri në 20 gradë Celsius. Gjirokastër, 9 deri në 18 gradë Celsius. Sarandë, 12 deri në 20 gradë Celsius.